بسم الله الرحمن الرحيم. Të njëhemi me surën e 68 të Kuranit Familjar. Surja e 68 të Kuranit është surja Qalam, e cila është surja Mekase, që përmban 52 ajete, 300 fjalë, si dhe 1256 shkronja. Emërtimi i kësaj surje është Pen Laps. Arsyeja e emërtimit është ajeti i parë ku Zoti betohet për penën, çka tregon rëndësinë e këtij mjeti mësimor. Emrat e tjerë të kësaj surje është Nun wal Qalam. Përmbajtja e surës. Pika e parë, disa cilësi të veçanta të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, sidomos morali i tij i shquar. Pika e dytë, pjesë nga cilësitë e shëmtuara dhe morali i shëmtuar janë miqve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Pika e tretë, kiameti dhe vuajtjet e jobesimtarve, xheneti dhe shpërblimet në të. Pika e katërt, tregimi banorëve të xhenetit, që është një paralajmërim ndaj politeistëve që ndiqnin rrugë të shëmtuar. Pika e pestë, kërcënimi ndaj politeistëve. Pika e gjashtë, urdhri për durim dhe qëndresa për profetin e Zotit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kundër armiqve të vendosur. Dhe pika e 7, ajeti i njohur, wa in yakadu. Renditja e surës Qalam në Kuranin Familjar. Sipas renditjes së tubimit, është surja e 68, por sipas rendit të zbritjes, është surja e 2, e cila ka zbritur pas surës Alaq dhe para surës Muzemmil. Historitë që gjenë në këtë sure, në ajetin 17 deri në ajetin 33, gjemi historinë e kopshtarve. Fillimi dhe fundi i surës Qalam. Ajeti i parë i kësaj surje është Nun, betohen në pendën dhe në atë çka shkruajnë. Dhe ajeti i fundit i kësaj surje është Po, ai Kurani nuk është tjetër vetëm se këshill për botën e njerëzve e të gjithëve. Mirësia e surës Qalam. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ka thënë, ai që lexon ose dhe këndon surën Nun wal Qalam, Zoti i fal atij moralin e njerëzve të pastër. Të nderuar dëgjues, kjo ishte dhe surja e 68 e Kuranit Familjar.